nuk kemi helikopter apo avion të posaçëm për shuarjen e zjarrit. Unë mendoj që një vend i vogël si Shqipëria nuk ja leverdis të investoi për të bler një avion kanader për shumë për fikjen e zjarëve, mendimi im. Kur kanë kosto dhe sa është kostoja në orë për një orë fludërimi helikopterve, a ja vlen mendoni ju si antar i këshillit ministrave që të ketë një charter personal kryeministri me saltanete, me dhoma gjumi, të cilat kushtojnë shumë më shumë se sa kaq, po ndërkohë nuk i sjellin në ndobi publikut, se në kohën kur keni qenë opozit, bëj nami për një udhim me business class të ministrave, ndërkohë që tani me chartera personal që kushtojnë nga xhepat e taksa paguzve shqiptar thuajse miliona euro në vit. Charteri ka lidhje me dinjitetin e një shteti, ndërsa helikopterët, gatishmëria e mjeteve e kapacitetit të emergjencave civile është diçka tjetër. Nuk është pyetje për mua, mund ta adresoni ku doni. Të blesh orë fluturimi do të thotë që unë si shtet kam 100 orë fluturimi gjatë gushtit, për sa herë do të më duhet avion, në vend që ta mbaj këtu në stok vetë të paguaj miliona euro vetëm mirëmbajtje në vit, unë kam orët e mia të dedikuara të blera diku në një shtet tjetër, por që më përgjigjet në moment. Asnjë shtet nuk mundet, pavarësisht kontratës me NATO-n, të heqë nga vetja vetë të jap ty sepse ka hallin e vet. Kështu që prandaj gjithmonë ato janë ndihmës, por ti duhet të kesh detyrimisht si shtet bazën tënde, flotën tënde.